Të nderuar shikues, mirë mbrëma. Po takohemi edhe sonte drejt për drejt nga studiot e emisionit politik në Tribuna Channel. Natyrisht, edhe sonte do të bisedojmë për bllokun opozitar, për ngjarjet politike dhe gjitha zhvillimet tjera që e kanë përcjell këtë javë. Kemi nisur një javë kogjat ngjeshur me zhvillime politike. Kemi pas një të shtunë protestën e 9 janarit, pra, e cila është organizuar nga opozita. Nisi me mjaft dinitet, por doli dhe përfundoi komplet ndryshe. Kemi tëftuar sonte një përfaqësues të njërës prej partive opozitare, cila e ka kuptimsuar opozitën Kosovës, sidomos bllokun opozitar. Do të bizedojmë sonte se sa do të qëndroj ky subjekt politik në kuadër të kërkesave, cilat tashmë i ka adresuar qoftë në kuadër bllokut, qoftë në kuadër jetës sonë politike. Ndjekim fillimisht prezentimin e tij dhe kthehemi vazhdojmë bisedën me të. Avni Arifi, antar i kryesisë Aleancës për Armërinë e Kosovës, këshilltar kryesor i liderit Ramush Haradinaj, që prej zgjedhjeve të fundit në parti udhëheq më degën e kësaj partie në kryeqytet. Zë i arsyes brenda partis, njëhet si kritik i rrallë por i ashpër i pushtetit. A mund të hyj AAK-ja në qeveri? A do të pranoj AAK-ja të hyj në një listë për bashkët me partit opozitare, në rast se shkohet në zgjedhje të parakoshme? Është këtu sonte për të dhënë udhëzime se si mund të dilet nga kriza aktuale që ka përfshirë vendin. Për këto dhe shumë pyetje të tjera, përgjigjet Arifi në emisionin Politik. Zotin Arifi, falemderit që jeni në politik në Tribuna Channel sonte. Falemderit për ftesë. Në prezentimin që bëri redaksia u shtruan një varg pyetjesh, cilat besoj do t'i përgjigjemi në vimësi të këtij emisioni. Më intereson të nis këtë bisedë nga protesta e 9 janarit, protesta ditës së shtunë, një nga protestat më të mëdha dhe më të organizuara realisht që janë pa në Kosovën e pavarësisë, sidomos të organizuara nga opozita, po te një numër të madh pjesëmarrësish, ishte goxha një dinitoze në nisje, por si përdhun të hyrjes, të nisjes saj, pati një fund goxha tragjik, po nëse më lejo ta quaj një vandalizëm të një grupi caktuar protestues me cilët Aleanca në fund ditës në mbrëmje vetë se u distancua. Çka ndodhi ditën e shtunë, zotë Arifi? Pa ju më pajtohen me ju se ngjarja së shtunës është një ngjarje impresive, ma masovikja që nga Kosova e para luftës, me 10 ramira qytetarë, kishin dalë në rrugë të kryeqytetit, nga gjitha pjesët e Kosovës, për me shprehë pak nacinë e vetë, për dy marveshjet tashmë të njohura, dhe në njërë të civilizuar, kanë kërkuar nga pushteti që të reflektoj mbi kërkesën qytetare, mbi kërkesën e partive opozitare, që t'jap dërheqje. Se shka ndodhi, besoj se është folë mjaft për aktet në fund të protestës, është interesant se qeveria dhe mekanizmat shtetëror nuk e kam pa të arsyshme të flasin për asni moment dhe me asni fjallë për kërkesën e një numri te për të madhë qytetarëve të Kosovës. Ata njerëz, ata qytetarët Kosovës e vërtet se janë përgjegjë thirrjes së tri partive opozitare, por unë si qytetari Prishtinës, që jam lindë dhe jam rritë në Prishtinë, kam pa shumë qytetarë që janë me partitë në pushtet, apo që nuk janë në asë një parti, por e kanë pa si një obligim qytetarë që të marrin pjesë në këtë protest dhe të shprehin pakënaqësinë e tyre për procese apo për drejtim që ka marrë vendi i tyre dhe kanë shpreh shqetësimin e tyre. Askush nuk ka fol për kërkesat e tyre. Tek e fundit, kërkesat opozitare mund të kanë një përgjigje, po çka më ju bë kërkesave qytetare, ato kanë qenë kërkesat qytetare. Qeveria e Kosovës, unë e krahasoj reagimin e tyre dhe një postim që e kam bë, ishte një koktej molotov në veti.
sa i rrezikshëm dhe sa i keq është koktejli Molotov, reagimi i qeverisë ishte një koktejl Molotov në veti. Unë besoj se me një gjuhë të tillë, spori nuk i kontribuon stabilizimit të situatës, se ne i kemi një situatë shumë tronë, nuk besoj se krijon besim të asë një qytetar i Kosovës se në këtë mënyrë mund të kemë deri te një dialog, apo një drejtim, një shpresë, se mund të ketë një zgjidhje të duhur situatës. Sa i përket akteve, kanë qenë sa më i vetë, 50, 60, 70, sa do që të kanë qenë. Aktet në fund të saj, thyrjet dhe koktejl Molotov, ato ishin disa vjetra vetë. Ti harrojmë, me talet merët policia. A ka qenë skenor i organizimit natyrisht se nuk ka qenë. Tasoj proteste, përdorimi i koktejl Molotov dhe i gurve. Natyrisht nuk ka qenë. Shqyqoni, gjitha thirrjet që i kemi. Sepse realisht, besoj që pajtuemi bashkë, zotri Arifi, që ishin pomet e fundit ato cilat e shëmtuan këtë pjesë morje masovike të qytetarëve. Po nuk do duhet... Askush nuk e kontestoj pjesën e portë. Po ne duhet merremi me kërkesat e masës pari, kurse sa i përket individëve, nga aktet e cilve, si që thate dhe ju dhe alianca, është distancu, letë merët policia. Po ne kemë këtu të bëjmë me kërkesa politike që është shumë e rëndësishme. Sepse ne po flasim për një mas, se i shqiptarët e Kosovës fështirë protestojnë. Kam provu partit politike, në Kosovë fështirë protestohën. Kur dalin tën ata njerë në rrugë në Kosovë, duhet t'i kusht alarmohet, se këmet vërtet, është një qashtje që kërkon trajtim urgent. Sepse është fështirë, unë jam në politikë që 10-12 vite, është shumë fështirë me i bindë njerëz me dalë në rrugë me protestu. E ashtë ma pak, e ashtë ma fështirë, është me i thirë njerëz në një protest që te ju thu se organizimi ju në është pacor, edhe kretë intensat, tendensat e aleancës, besaj edhe të subjekteve tjera, kanë qenë që protestat jetë pasore, dhe gjitha ta që kanë marë pjesë, dikun në mendje tyre e kanë pasi edhe nëse mund të ketë edhe aktet tila, por me gjitha të kjo nuk i ka parandalu që të dalën dhe të protestojnë. Zotë Njarifi, më letë ndollëm tek sieljet brenda organizimeve opozitore. Kemi tashmë rrëth 4 muaj blokodë institucionale dhe kemi një protest të organizuar të blokut opozitorë. Deri më sot, askush nuk e ka kontestuar kërkesat, nuk e ka kontestuar kërkesat të opozitës si kërkesat, a themi, qofë për demarkacionin, qofë për asociacionin, që kanë qenë në thelbë kërkesa normalin kodër një opozitë bërje, por kanë kritikuar, kanë adresuar kritika në formën e sieljes cilën opozita e ka kundështu, të dhejme qovë demarkacionit, qovë asociat, që ka qenë gozë e lëtësjallës dhe manifestin që e po më fund të protestës e ditës e shtunë. Pre cilave realisht, alianca është distancu në fund ditës, kemi pas një kumtes një reagim zyrtar të subjektit tuaj politik, për në onën tjetër, kemi po liderin e lëvizjes vetë vendosje, i cili është por në mes të protestuzve, dhe i cili në asë një rëthonë nuk është distancu, të themi, për i dhunës e cila është përduar gjatë asoj dite. A me ndëni që aktet e tila dhe një sielje e tila, po lënën hije dhe po lënën margjina edhe kërkesën substanciale, tokës dhe edhe të nismës për Kosovën? Shë, në disa qashti këto, sa i përket një subjektit tjetër, pra në këtë rast vetë vendosis, është mirë që taftoni atë dhe ajtë tua përgjigjem pëse është këthyju. Unë nuk e konsideroj shumë e vend që unë të flasë për to, por qka unë mund të themë, është se në gjitha organizimet e përbashta që kemi pasë, me vetë vendosin dhe me nismë, ka qenë e tërë organizimi, ka qenë i bazuar në një organizim paqësor dhe një protest paqësore. Sa i përket se pse ata nuk kanë reaguar, apo kanë reaguar, apo këthimi tyre, unë nuk kësha dasht që të hybë, besej se ata i kanë përgjigjet e veta. Unë nuk kam pa që janë solidarizu me dhunën, nuk kam pa ndoj qëndrim që unë kam pa për shemull deputetin e vetë vendosje që është përpjek me ndalë me ndalë protestus të dhënshëm. Me gjitha, të kjo është një qashtje që ata mujnë mas mirti me u përgjegjë për vehtën e vetë. Jo, kemi pos një deklarat të zotit që kanë qenë publike, zotin Harifi, të zotit të mirë. Gjithashtu, kemi pos edhe një deklarat edhe prej nesh që kanë pos për shtypjen se... Absolutet, policia ka provoku protestusit, dërsa nesh kemi për cilë. Egziston
duhet me u pajtu të gjithë, se ekziston një frustrim i madh në pjesë e qytetarëve. Kjo ignorancë që po manifeston qeveria, arroganca e tyre ndaj kërkesave, arroganca që po manifestohet në format lloj-llojshme, gjithsesi se ka një impakt në agresivitetin e njerëzve. Kemi po deklaratën e kryeministrit dhe kryetarit LDK-s, zotri Mustafa. A kemi po një herë deklaratën e zëvendës kryeministrit dhe kryetarit PDK-s, që janë partner koalicion, që kanë thënë që zgjedhjet do të mohen në vitin 2018. Kishim sot dhe këshilltar të kryeministrit, cili doli dhe tha që nuk do të ketë tërheqje dhe nuk do të ketë rinegocim të marrëveshjet me asociacionin. Ne kemi. A shkoj për të tërheqjes kërkesë për tërheqjen. Ne kemi qeveri tërësisht iracionale. Sparin se po folni për kryetarin e PDK-s, ai synon që në kam muaj mars të jetë president. Dhe si president, ai nuk do të duhet flisë të sa do të ketë zgjedhje pas 2 muajve, sepse ajo çështje e kryetarit tërshëm të PDK-s. Spari. Së dyti e kuptoi Isa Mustafën që do të jetë president, kryeministë deri në 2018. Sepse në momentin që shkojmë zgjedhja, kur mos do të jetë kryeministër. Populli i Kosovës është i dëshpërum. Nëpër internet çarkullojnë premtimet e tina. Çarkullimet dhe fyerjet që i ka bërë qeverisë tasë, si qeveria aziatike, se nuk do të ketë emërime politike në bordë publike, gjithçka. Dhe tash ai është bërë një implementues i pikërisht i asaj politike. Dhe fakti se edhe qytetarët e këtij subjekti politik protestojnë, tregon për nivelin që e ka pruve të vetën. Nuk mund me paramendu që Kosova të ketë një kryeministër të tillë deri në vitin 2018. Prekupimi tyre është vetëm qeveria në vitin 2018. Ne kemi tema shumë më të rënda se sa ajo. Ne kemi një marrëveshje për bashkësinë e komunave, të cilën qytetari i Kosovës nuk po akcepton. Edhe kur po them qytetari i Kosovës, nuk po flas për votuesin ton. Po lirisht më i me folë, si qytetar, jo si antar i aleancës, sepse ku flasë si për aleancën, flasë vetëm për ata që e kanë votu aleancën, po si qytetar e qëti vendit, unë nuk kam po një qytetar të Kosovës që fletë pozitivisht për këtë bashkësit komuna. Kjo është qëtësim serios i qytetarve të Kosovës. Dhe në vend se të reflektoj në kërkesat e opozitës, ne sot shohim se për, edhe pse kanë shkel kushtetutën, ata dojnë me vazhdu me statut. Dhe tërstisht injorojnë kërkesat e opozitës. Besoj se nuk i bojnë derë. Nuk i bojnë derë. Pasta e kemë demarkacion. Nuk janë vetëm dy marveshjet më qështje e raportit tuaj me qeverinë, është edhe kërkesa juaj që ka morë një formë gëgjatë prerë, gëgjatë eksplicite që është dërheqja. Po nuk të shkelet. Tërstishme e qeverisë dhe quarja vendit zgjedhja rëdhimisht. Kryeministri një veni në shkun shumë vendime. A më dëni se kemi një blok, kemi një opozit gogja kokëtor, të zëtëra i fethat edhe më herët jeni gogja gjatë politik. Rulli AK-s në 15 vite, tranzicion dhe rrugtim Kosovës, shtetëbërja dhe ndërtim të shtetit, ka qenë gjithmonë konstruktiv. Në vim si keni qenë pjesë edhe institucioneve, po edhe në kohën kur keni qenë në opozit, keni qenë kooperus në raport me proceset cilat i kanorë Kosovës, ta themi si pako, e ndërmjetësuar nga bashkimi evropian, qof nga shtetet e bashkuara të Amerikës. Kujtojmë që keni nënshkruar dhe keni votuar, keni qenë pro, edhe marrëveshjes së prillit, 19 prillit, cilën e ka nënshkruar kryeministri atëshëm zotri Thaçi. A mendoni që është një sistem gojja kokëfort i aleancës që o kështu nuk bëhet ndryshe, a mendoni që mund duhet të ketë spaku një tryezë nacionale, e cilën do të organizonte presidenti ose kush do tjetër, në cilën do të tuleshe dhe të bisedonit për zgjetjen e një zgjidhje. Qoftë bisedonit, tuleshe bisedonit edhe për të mos u marrë vesh, sepse po komunikoni me qeverinë vetëm për mes medjave. Ne kemi një qeveri tërsisht destruktive. Ne ishim konstruktiv gjatë verës. Për shembull, ishte debati për gjykatën speciale. Dhe ata kanë kriju një asë fryme mrena për subjekteve tyna, ku nga deputetet kanë krijuar ushtarë. Dhe deputetet e dy partive votojnë si të thojnë shefat. Ju e dini se me çfarë shantazhime është dashtë që të kalohet gjykata speciale. Ne pra kemi një qeveri destruktive. Dhe gjithatë do kemi pas gaz nga opozita në atë seancë. Nëse vlerësohet si diçka e keqe gjykata speciale, se ne keni kundërshtu, jo. Po atë përdorë edhe gazet a themi parandalimin e saj. Folëm kontekst konstruktivitetit. Ne ishim konstruktiv. Dhe aty e pamë se aty konstruktivitet nuk ka. Nuk ka debat.
nuk fiton argumente i arsyes, po i diktatit dhe i shantajit që vendosin lider të dy partive më të mëdha. Nuk ka debat, nuk ka pas debat në Kosovë, në këtë presi është kriju qeverisje Mustafa, nuk ka pas debat në Parlament të Kosovës. Dhe ne u proposëm edhe me parandalu në shkrimet. Po, logika aty në është me qenë se i ka numrat mund të bojnë gjithë shka, soli dhe rritë e gazi. Dhe du me bo një premje saj për këtë gazit. Gazi lësjel dhe seans të kuvendit është kundër gjithë parimi cilin e kam su personalisht njëtë. Dhe e urej ato që ka ndodhë. Po për fatë keqë, më du të më upajtu, që po të mos ishte gazi në parlament, nuk do të aktualizohi qështja e bashkisë të komunë dhe demarkacionit. Asë njeri nuk ka bagajt të mjaftushëm për me falë një meter katërort një Kosovës. Ata kënë të e kry punën e demarkacionit, pa e pyt asë njeri, asë nuk u interesojke. Dhe kjo është tonë për me kuptu natyrën e kësaj qeverisje. Nëse i... Më falë, po e bastardoj pa këtë debat. Nëse i thu këtyne dy njerëzve që u heqën sot me Kosovën, se pronat e tyne i ka prek dikosh, ja kanë me shku me i këshyrë me e gjatë e vetë, ose kanë me dërgu dikon me këshyrë që ka ndohë. Dhe kur ishë më pyti demarkacioni, ne kishëm raportin e një komisioni, me shumë vërejtjet të ekspertve të tjirë, këta kur nuk kanë angazhu një grup tjirë të ekspertve për me bo vlerësime sa mos është, mos janë këto vërejtjet të tyne qytetarve që ndrushme. Prezidentja tashmë ka bë një thirrje që do të organizoj një komision edhe me pjesëmarrje ndërkombëtare, soj ta kënë demarkacionit. Ata neve në shtynë, dhe në atë pikë, opozitën e shtynë, se për neve, baza e fillimit të një dialogu të tilë është kur ti tërheqin në shkrimit. Së pari duhet tërheqin në shkrimit. Dhe nëse jenë marrë vesh në Bruxelles, që marveshja është e vleshme në varsit vendimit gjukatës kushtetuse, atër kam bazë juridike sa të duhet që tërheqin nga kje marveshje, dhe u tërheqin apo së tërheqin, nuk mund të ketë progresin këtë se politike. Shumica thotë që nuk do të tërheqet. Zgjedhjet që janë dy kërkesat, është përgjigj realisht në dy kërkesat juajat kërësore, që nuk ka që janë demarkacioni realisht, në këto dy ditë e fundit. Dhe më thonë është përgjigj të këpuna e zgjedhjeve, ka thënë që zgjedhjet do të mohon në vitin 2018, kjo nën kuptan që nuk do të ketë një tërheqje ose dërheqjet qeveri si që kërkon opozita, dhe dyta, kishim sot një këshiltar kriminalisti që ta marveshja mbi asociacionin, lërë që nuk do të tërheqjet, për ajo asë nuk do të rinegociohet fare me Polën Serbe. Qka do të ndodhë me opozitën, qka do të ndodhë me këtë shoqëri, me institucionet tona, me sheshet tona në këtë situatë. Kemi po një opozitë e cila nxjerr në rrugë rreth 20.000 vetë dhe fundi cilës mund të konstatojmë kështë. Edhe nëse më lejot më spekulej me numra, sepse është spekulum njafë me numra të asoj proteste, dhe që degenerant, a themi, nga grupet saktuarat njerës në fund të soj me koktej më lëtove, dhe një qeveri e cila ka gjithë mekanizmin e soj që i ofrën, numrat që ka në kuvend, që ka pushtetit, që ka një polici, në anën tjetër. Qka do ndodhë me sheshët dhe me institucionet tona? Kuvendi realisht të hënën tjetër, si pas regulores punës do duhej të fillën të sesionin pranverorë? Koalicioni aktual pushtetin është të e po vetëm si privilegjë. Nuk po e shohin përgjithsinë, jenë tërsisht pa përgjithshëm. Besoj se një vendemi tyre që të vazhdohet, thua se s'ka ndodhë kur gjo, nuk i shërben qeverisës tyre, nuk i shërben qytetarëve. Qka do të ndodhë me opozitën këtë rrethon, zëtëri Arifi? Pozicionet e opozitës jenë shumë të qarta. Ata jenë që duhet marën vendimi. Veprimet e opozitës përsaktohen nga veprimet e tyre. Qka dojnë ata të bojnë një statut dhe të vazhdojnë me implementimin thukuse s'ka ndodhë që? Duhet bojnë demarkacionin të ratifikojnë, të sjelin kuvendin e Kosovës dhe të ratifikojnë dhe të pretendojnë se s'ka ndodhë kur gjo. Kurse këtëra ta njerës që po thojnë 20.000, apo 50.000, apo 70.000, edhe mund të themë se policia e Kosovës e dhe shumë mirë sa janë, e nuk janë 20.000. 10 mira. Nuk jam për me lu me numra, po policia Kosovës e din, vjeket që e kanë superiorët e policisë dhe politika, e kanë godit zëdhënsën e tyre, i cili dherën atë dit ka pas tërsesh një qasje profesioniste. Besoj se policia Kosovës i bëndëm vetë vehtës shumë,
e cënon profesionalizmin e vet me këso vlerësime. Shumë e ftoj policinë e Kosovës, më mirë mos t'jep numra se sa t'jet aq jo profesionale. Shumë nuk mund të mohosh i numër e kaq të njerëzve. Debatin, shëndrimin e kërkesave, shëndrimin e debatit për kërkesat e qytetarëve të Kosovës, në debat se sa veta ishin, dhe me ata 200 apo 300 vetë që kanë përdorë koktej Molotov, është një fitore afatshkurtë të qeverisë. Unë, çka po duhet me thonë është, ne kemë probleme serioze, që shkojmë për te karrikës e një kryeministri apo të një presidenti. Është një interes të këti vendit, që të gjendet modaliteti, që të i kalohën këto. Qëndrimi i opozitës ka arë si rezultati veprimeve të pa përgjeshme qeveritare. Dhe ne besojmë se e vetë një zgjidhje është që ata që kanë shkel kushtetutën duhet të largohen nga postet. Kushtetuta nuk të shkelet. Kur thot një nen... Ne nuk kupton që vendi duhet të shkojnë zgjedhje. Po, okay, është vetë një rrugdalje. Po nuk mund të shkojnë zgjedhje, pa një marveshje të brandë. Spoko do të uleni me qeverin, që të bizë të dani që Kosovën të aqanin zgjedhje. Kur do qeveria që dënë, që pranon që të implementoj kërkesat e opozitës, ne jëmë të gatë që me bisedu. Por nuk mund me bisedu, me nga të regu ata se nuk hupën kur gjë me demarkacioni. Sepse po thot një shefi një komisioni dhe është ekspert. Falë ekspertët vlerësohen nga ekspertët. Unë jam politikan. Nëse vlerësoj një ekspert, unë gaboj, sepse ai eksperti mundet me qenë gabim. Ekspertët vlerësohen vetëm nga ekspertët. Mos harro. Ata njerëz që jetojnë atje kanë histori dhe i din pronat e veta. Para disa ditë është një plak. Ma tha një fjallë shumë interesante, se këtë demarkacioni do të ketë ndikim edhe në kulturën muzikore të popullit malazez. Ishte një vërvrojtim interesant, dhe të pyta pse, tha ta e kam pos një kong Crnagora o të Qakora pa Domora. Mali zi prej Qakori dhe rëndete. Kjo qeveri, ja ka shtyt ashtë Qakorin, të rëtut minru kong që i kam pos me shrekuj, sepse mali zi është dhe në Qakori dhe rin kushisht. E na e u kemi fru dhe rin kushisht. Që zdo njeri që është i asajone e din, sepse aty e në rrit, nuk duhet me kong ekspert. Me gjithat, ka një reflektim konkret të qeveris edhe të molit zi në raport me demarkacionin që ka qenë kërkes kryesore e aliancës në kuadr të kërkesave të blokut opozitor. Për le të tërheqin në shkrimin. Marvesha nuk është ratifikuar ende, do të kalon dhe në përku vend të ratifikuar, ose nuk do të ratifikuar marvesha mbi demarkacionin. Për le të thëtë qeveria se po e tërheqin në shkrimin, dhajde po e kryojmë një komision. Por shiqo, presidenti ata shumë ka kryu, ose është thirrje të ekspertëve ndërkombëtar që do të hetojnë linjene... A keni po proces verbalin e punës që ka bo komisioni? Asë një komision i panvarës që punën me parimet në cilat ka pranu komisioni qeveritari Kosovës nuk del në ryshe, sepse gjitha kriteret e mënyrës se organizimit të negociatave, gjitha përshkrimet e punëve kanë qenë përbër të krijuara nga Malazez. Përcaktimi i vizë kufitare është shumë rëndësishme për Kosovën. Opozitë, alianca, sepse flasë në mënd të aliancës, o shumë interesume që ta krynë demarkacionin. Dhe ne i bashkohemi për krahjes ndërkombëtare për demarkacionin, për është bot defekt në pika. Me që ju referut për krahjes ndërkombëtare, Departamenti i Amerikani Shtetit, dha një vlerësim sot i takën demarkacionin. Bile pasi që reflektoj edhe më lizi në raport me këtë gjitha vendet, është interesant, më konstruktiv janë është qeveria Malazezës e sa qeveria Kosovës. Ma jep mendimin, zot një Arifi, mbi deklarimin e Departamentit Amerikan Shtetit. Departamenti Amerikan Shtetit ka dhonë shumë herë rekomendime për Kosovën, edhe saj për këtë krimit organizum, edhe saj për këtë korupcionit. Kisha me konë shumë i luntën si ku qeveria Kosovës të ishe aq entuziast në rekomendime tjilë, Departamentit Shtetit. Ne kem shprejmë konsideratën për rekomendime tjilë, kërë raport nuk fletë për pikat, ne kemë problem me pikat, nuk kemë problem me demarkacionin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës përkrahin vendimet që i marrin përfaqësuesit e zgjedhur të popullit të Kosovës. Sikur përfaqësuesit e zgjedhur të popullit të Kosovës, që në këtë rast është kryeministri dhe presidenti, mos të ishin pajtuar me bashkësinë e komunave dhe demarkacionin, ne do të kishim përkrahje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Njerëzit po e këshyrin tënësisht në formë të gabuar përkrahje ndërkombëtare.
shtetet e bashkuara e shohin Kosovën përmes përfaqësuesve të zgjedhur. E ne, problemi i popullit të Kosovës janë pikrisht përfaqësues të zgjedhur. Dhe ne kemi, ne jemi në një situatë që kërkon reflektim nga pikrisht nga përfaqësues të zgjedhur. Arroganca qeveritare nuk do ta sjell, nuk do të sjell asgjë. Mos po nuk do t'ju garantoj aty në qeverisje deri në vitin 2018. Nuk do të garantoj implementim të bashkisë komuna, sepse nuk do të implementohet, nuk ka mundësi që të implementohet, kur është populli i... Çfarë do forme e organizimit? Do më thonë, ju thoni që protesta do të vazhdoj. Një që do të vazhdoj gozit atë në solën plenarës kuvendit. Asë një forme asociacionit komunave nuk mundet me pas sukses nëse qytetarët e këti vendit nuk e akseptojnë. Dhe unë nuk për kuptoj insistimin... Me gjithat, është një dalem, Zotë Njarifi, kur thireni në akseptimin qytetar dhe i referoni pjesmore qytetarë një protest. Qeveria në onën tjetër thiret në legitimitetin qytetar që i ka dhenë zgjedhjat, që i ka dhenë zgjedhjat që kanë qenë një proces demokratik i njërë nërkëmtarisht. Nëse shkojmë zgjedhjat, as njona, as për duke, as lë duke, nuk i kanë marrë ato vota sepse kanë premtu se do të bojnë një bashkësi të tillë komunave. Po nëse fitojnë prapë? Po shë, duhet me, a shkojmë provojmë? Pse po tutëm pra? Letë shkojmë zgjedhje. Letë botë prapë isa, kryeministër, thashe president, bile bile... Dhe prapë opozita do t'jelë dhe gazë ku vendë, se të marveshjet rëzikojnë të implementuar. Ne do të kemë, ne do të... Qike qeveri nuk ka legitimitet qytetarë? Sidomos shkelja kushtetutës, kushtetuta nuk është diçka që të shkelet. O shkel. Duhet të reflektim. Shkojmë zgjedhje, bile bile zëdhën si qeverista, pse përdo një zgjedhje, tha se na prapë shkojmë bashkë. Letë shkojmë bashkë. Hajde shkojmë zgjedhje, sovroni letë vendosë. Dhe në rrethonat kur sovroni e rikonfirmën, ta thejmë mbështetjen për këtë mazhorancë, ju do t'jeni dakord pastaj që... Bisedojmë atëherë. Bisedojmë, po të shkojmë zgjedhje, mas parë. Besoj që gjajë është zgjedhje. Duhet blokohet, nuk mundet me pas progres. Nëse mendojnë që me shku, me qëtë situatë, me një doj progres në bashkësit komunave, apo demarkacion, bojnë nga vend të rrëmë. Bëjmë një shkputje shkurtër reklama Zotë Njarifi dhe këthejemi pastaj bisedojmë për okën, sa do t'ishtë okën, janë gjendje të shkojmë zgjedhje në këtë moment, a do të shkën të bashkë si blok opozitora, apo do të shkën të vetme. Natyrisht, do të bisedojmë edhe për konstelacionin ndërkombëtore, me cilat okëja ka qenë, ofër ka qenë kooperuse, dhe si është gjendja sëtë. Regjia, shkojmë një blok marketingu, këthejemi pas pak në studio. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të bisedës me Zotin Avni Arifin, antarin e kryesisë Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe këshilltarin e lartë politik të kreut saj, Zotri Ramush Haradinaj. Zotin Arifi, po flisnim që parë për zgjedhjet. Nuk është që nuk është për ty për kjo temë kohë gjatë në përmediat e Kosovës, por është konsideruar një ide që Aleanca, Nisma dhe Vetëvendosje të shkojnë në një listë të përbashkët zgjedhore në zgjedhje qoftë parakoshme, qoftë a është bisedu për mundësin që ky blok opozitor t'i rezistoj edhe më tepër kohës për te i kërkesave për të rëzut, a themi një qeveri, ose për të realizu dy kërkesa në raport me dy pika që janë asociacioni dhe... Unë mund të konfirmoj, është konfirmoj dhe maherët, se opcioni për me shkun zgjedhje me një listë për bashkë qëndronë, është një opcion për cilin është bisedu dhe për cilin bisedohet. Nuk ka ndoj vendim përfundimtar, mirë po është një formë serioze, është një mundësi serioze e organizimit të opozitës që në zgjedhje të jashtëzakonshme të shkohet me listë për bashkë. Nuk ka ndoj vendim, po sa dion, ekziston një frym pozitive të këtëri subjektet që në këtë form të marrën pjesë në zgjedhjet tashme. A mund të shkoj Aleanca për Armërinë e Kosovës një listë për bashkët me Vetëvendosjen, ta themi, që por u dakorduam që pom Visar Arifin, kryetorin, liderin aktor... Ymerin. Në rrugë të kërështohet me protestus që të pëllit përdanin më letovë, dhe pa një aleancë cila u distancu nga dhuna, mund të bëjnë një listë të përbashkët zgjedhore, ta themi dy subjekte politike cilat kanë koncepte diametralisht të kundërta politike. Për te i kërkesave, ta themi që ju kanë bë bashkë, që janë
rëzimi qeverisë dhe tërheqja e nënshkrimeve nga dy marrëveshjet. Po flasim për afate tjera, do më tonë për një bashkim të natyrshëm, dy subjekte ose tri subjekteve politike. The një çështje, alianca dhe vetëvendosja kanë pas dhe kanë në programet e tyre koncepte të ndryshme për shumë sfera. Ne jemi parti e djathtë, ata janë të majtë, ata kanë çështje tjetër, sa i përket zhvillimit ekonomik, ne kemi çështje tjetër. Ka, me të vërtet, është një lumë i tërë i çështjeve që na ndajnë dhe kemi koncepte të ndryshme për zhvillimin e shoqërisë. Ne na ka bashku këto dy tema që shkojnë përtej koncepteve sektoriale. Pra, ne na ka bashku çështja e demarkacionit, çështja e bashkisë të komunave, çështja e një qeverie tërësisht jo përgjegjëse. Tash është një çështje balanceve. Në aleancë, edhe pse ka shumë skepticizëm për temat caktuara me vetëvendosjen, ekziston një frymë shumë pozitive që të shkohet në listë përbashkët. Për shtypjen e kam, do nëse nuk mund të flas edhe njëherë për ta, që e njëjta frymë ekziston edhe tek partitë të tjera. Ne kemi shumë çështje që dallojnë. Por këto çështje në cilat bashkëpunuam bashkë, mui më thënë se i ka ofru shumë këtë tri parti, dhe bashkëpunimi ka qenë shumë parimor. Shumë kush një në thotë se pse, apo vetëvendosi që thotë pse me një, mirë po bashkëpunimin që ka pas alianca prej këto mujtë e fundë... Edhe me deklarata, para prakisht, para se të bëj blok opozitor, nuk është që ju ka kursy zyrtarët e vetëvendosjes? S'na kanë kursy, nuk i kemi kursy. Ne do të mësohemi shoqëri. Jo, unë po për një bashkim të natyrshëm të dy subjekteve politike për te qëllimeve që keni aktualisht, sepse këtë betejën për me qeverinë dhe me nënshkrim me dy nënshkrime të marrëveshje opozita ose do ta fitojë ose do ta humbi, domethënë kjo mbetet shihet. Ne kemi pas bashkëpunim për shembull me PDK-n zgjedhjet lokale. Kemi pas në Pej, kemi Hub Bendshëm. Kemi pas në Gjakov. Sigurisht mundesh me më thonë se ju e keni një afërsi më të madhe me PDK-n, unë do më tregu si s'na ka shku bashkëpunimi në zgjedhjet lokale. Kemi pas një bashkëpunim në Gjakov, na kanë mund bindshëm. Votat e PDK-s kanë shku në te Okreja. Në Suharek, kemi pas në shkruar. Po flisni për një bashkëpunim jo të zyrtarizuar publikisht. Jo të zyrtarizuar. Në Pej ka shku edhe kryetari i partisë. Në Pej kemi pas zyrtarisht. Në Suharek kemi pas zyrtarisht. Dhe nuk e kanë majtë fjallën. Ne prej që bashkëpunojme vetëvendosjen, si Aleon, do nëse unë nuk jam pjesë, faktis jam kryetar Degë, mu më ka bo që unë të bardë me punë ma shumë si kryetar Degë në Prishtinë, por është një bashkëpunim, është një besim reciprok në këto dy projekte, dhe besoj se ekziston opcioni që të shkohet bashkë, dhe ekziston një frymë e tillë se a do të ndodhë ajo dhe si do të zhvillohen proceset, është një çështje që ju takojnë spari liderëve të partive, pastaj kryesisë të aleancës dhe këshillit drejtues që do të më marrë vendim. Po raporti me ndërkombëtarët, të cilët mendoj pajtohemi që kanë një ndikim, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, disa shtete të Bashkimit Evropian kanë një ndikim të fuqishëm qoftë edhe në vendimorën e brendshme në Kosovë. Kemi po një distancim kronologjik në raport me leadershipin dhe me filozofin politike të vetëvendosjes. Në anën tjetër, alianca ka qenë koperuese dhe nuk ka qenë asnjëherë ta themi një listë të përjashtimit të këtyre fuqive. Si mund të reflektoj një afrim i mundshëm i AK-s me vetëvendosjen staza më të gjata? Në këtë lacen. Falënderimi jonë për përkrahje ndërkombëtare që kemi pasë, për para luftës, gjatë luftës, shlirimin e Kosovës dhe pas luftës, nuk zbehet kur sepse kemë qëndrimi tona. Nëse nuk pajtohemi, nuk jemë kundër. Shqipëria, jo vetëm që e ka shliru Kosovën, për ka shliru krejtë Evropën, dhe ka shliru me shumë gjak. Dhe për 50 vjetë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë garantuese dhe sot vazhdojnë të jenë të lirisë Evropës. Para mendonim, po të mos kishte Amerikë që ka do ndodhë pas luftës dytë botënore, apo për para luftës dytë botënore. Mirë po, kjo nuk i pengon vendet evropiane me shprejt qëndrimet e tyne, që jetë gjithëherë janë
në pajtim me shtetet e bashkuarat Amerikës. Unë jam pro-evropian. Aleanca është pro-evropiane. Jemi ndërtu dhe synojmë ndërtohemi në parimet evropiane dhe evroperëndimore. I gjithë programi jonë, i gjithë orientimi jonë, është Brukseli, është Washingtoni. Mirë njohja për ato që e kam bo dhe vazhdojnë të abojnë, çdo ditë, përmes tash në format ndryshme, qoftë përmes lobimit, qoftë përmes... është paskaj shmërisht, jemi falenderuës. Por ne kemë qëndrimet tona dhe kemë dreqet, kemë qëndrimet tona dhe unë besoj se as ata nuk kanë nevoj për servilin Kosovë. Nuk mëjë ta përdori përkrahje ndërkomtare për mirëzu kundërshtartë politikë në Kosovë. Kosovë, bindja ime është, i bën një dam Kosovës kur ka gaz lëtsjas, po dam edhe maj madhe është kur një zyrtar shtetënor e qunë një parti politike parlamentare organizatë terroriste. Parlamentat cili është domi maj madhe, edhe ma kesh kur zëdhën si qeverisë, për një subjekt politik, thëtë se përdorë metodat isisit. Kjo është një qmenduri. Me gjdo kush, qeveria Mostafa, konkretisht lidershipi LDK-s, dhe lidershipi PDK-s, po dënë me kriju anti-evropian për armik të Evropës. Kush logika kjo? Nuk mundët Evropa me në pas veç neve, armeq, pa i pas edhe ata, pa i pas popullin e Kosovës. Unë kam personalisht shumë rezerva, dhe kam qenë shumë kritik me konceptin e qeverisës që e ka pas PDK-n 8 vitet e fundit. Por t'i thuash ndërkombëtarve se përdorin metoda terroriste, është dhomi më i madh që mundesh me apo këtij vendi. Ta quish një subjekt politik, cili do të qoftë, brigadat kuqe. Brigadat e kuqe janë organizatë terroriste që është përgjegjëse për 14.000 akte terroriste. Tash një ministër, zëvendës ministër, me e quajtë një subjekt politik, brigadat kuqe, organizatë terroriste, edhe me më thonë mua që me gaz jetu i aprishi marrin Kosovës, më zbën hajare. Ne duhet dhe disohemi. Mirë, po pajtohemi që kjo është një gjuhë e cila nuk duhet përdoret në komunikimin. Po flasëm për imazhin e vendit. Qoftë ose imazh. Po si mund të interpretohet, qoftë në kuadrin të interpretimit të brendshëm, qoftë si imazh jashtëm të themi, kur objekti qeverisë, një pjesë objekti qeverisë merë flok nga... Kështë në protestat në Bruxelles që kanë qenë vitin e kalum. Me gjithat jënë pa krasur me Bruxelles me Prishtinë, zotë Jarife. Apo tëmë, apo flasën për vlera, pikrish, ati është demokracia shumë e marë. Mos kështë kuptohemi. Për asë një qast nuk e... Unë ka marë pjesë në gjitha protestat që ka bo opozita. Dhe për asë një qast nuk solidarizo me asë një gurë që gjuhet në policinë e Kosovës, apo në saj takon gazit dhe koktej molotovit. Dhe më thonë, i quajtët si mjetët të papranushme në raport me cilat ju nuk i një eduku, nuk i një qenë prezit... Por nuk i në këtë terroriste. Gjithësësi, po të akordohemi qaj i fjallorë... Të ke fundet, nëse thu te apo me djumë i dhe të është më ndryshe, po kërë thërët një zyrtari shtetit, ato përkthehen. Dhe ne vetë po konfirmojnë gjonat që të pastaj po balafaqohemi me to. Ne shumë randë kemi përjetu Daçiqin, kur tha se ta pranosh Kosovën UNESCO, është si ta pranosh ISIS-in. Dhe thash, dyjo, pastaj zëdhënë si saj, thot se një subjekt politik përdorë metodat ISIS-it. Dhe po më fletë për imazh dhe për mitësin, falë, nuk mundët kjo qeveri, dhe asë një qeveri, me shëndru për një organizimin politikë në Kosovë anti-evropian dhe anti-amerikan. Sepse është të thjesht, sepse nuk jemi. Publi Kosovës është të rogan. Një organizimi politik i cili në disa rastë është gjithë si shkelës ose si kryrës i veprave penale. Êshtë ka i diska tjetër. Sëpse kemi edhe deputet në arrest shtëpia, kemi deputet në burgje që janë marë nga ambjentet e kuvendit, nga rrugë, nga sheshet e kryrë qytetit e gjithiu, si rezultati shkeljeve penale, veprave penale që kanë bënë kodër të ushtrimit të funksionit kryrës i deputet. Ne e përflasëm për arrestimin e deputet, apo? Si mund të interpretuat, si mund quhet, si imazh, ta themi, me që po i referuar një fjallurin që dhe... Personalisht, kolegëmi nga partia, edhe nga partit e tjera që me cëltim në këtë proces bashku, kanë reflektuar në bindjet e tyneve. Bindjet e tyne që janë shërbim të interesave që t'i veni. Dhe po të mos ishte gazi tyre në kuvend,
do të keshim dy procese që një pjesë e madhe e shoqërisë beson se janë shumë dëmshme të përfunduara. Ne, të kthehem edhe një herë, ai gaz është kundër nështë në gjithë vlerë me cilët ti je pajis, je pasuru. Po ne duhet me pranu që aje është që e aktualizej që është një asociacionit komuna. Ashtë qaj gaz që e qenjë gjukatë kushtetuse. Mas harrëse edhe kryeministri, edhe ministri punët jashtë me garanteshin se për asë një milimetrë nuk është prej kushtetuta. Jo, është prejk. Është, nuk është në frim po e citej vendimin e gjukatës kushtetuse, nuk është në frim e parimeve. Jemi në fund të këtij emisioni, po e referohet një gazit, po e referohet një dhunës që është po në përrrugë të kryeqytetit, po flesni për një gjuhë të papranueshme që po vije nga ona jo normale nga ona e qeverisë në drejtim të partive opozitore. Jemi në situatë bllokade totale të institucioneve, megjithëse qeveria është po kryen rolin e saj, po funksionon, kuvendi vazhdon të jetë i bllokuar dhe po kryen kemi port kryen punën në vet edhe në ambient edhe sallat alternative ose të improvisuara siç i keni quajtur ju. Në rrethonat e tilla të një sistemi kokfort të poleve në qëndrimet e tyre, çka do të ndodh me jetën publike dhe me jetën politike në Kosovë? Nëse qeveria nuk pranon të rihiqet, ndërsa opozita vazhdon insistimin e saj, bie që ju të qëndroni në rrugë, ndërsa ata mbi 80 deputet që kanë brenda të vazhdojnë jetën normalisht. Kemi edhe zgjedhjen e presidentit që sipas një marrëveshje dy partive të mëdha do të jetë presidenti i arshëm ose nor do të jetë zoti Hashim Thoçi. Edhe ky proces mund të rrezikohet, ta themi, si rezultati insistimit të palëve në qëndrimit e tyre. Si te i kalohet kjo situatë për te kërkesave të opozitës dhe për te gjuhës së qeverisë? Nëse rrezikohet procesi i zgjedhjes presidentit për shtatë Kosova. Nëse rrezikohet. A mendon se po rrezikohet, sepse kishim ajo shqetësimi më i vogël. Pasi që ne kemi vota dhe mu nuk do të pengonte realisht as mungesa opozitës në sallë. Unë besoj se shqetësisht grupi parlamentar i LDK-s. Sepse kjo mund të provokonte edhe ne Ne ridizajnim të mund shumë të koalicionet qeveritarë pastaj. Ka spekulime tila, po ato jenë për me bo hajgare. E para, e dytë, saj, përket të zgjedhjes presidenti, edhe unë besoj, sepse... Po e trajtoni si hajgare, një ftesë të mund shme nga partia me modhve në bëhe një pjesë në një qeverie, më të gjërë, që do të gjithë të asociacionin edhe demarkacionin? Nuk, për aliancën nuk ka hapsirë në opcionet tila, asë nuk kemë pas, asë nuk presim, asë nuk duam. Për ne, janë tri procese. Procesi demarkacionit, asociacionit komunal, zgjedhjet. Këto tri procese janë aliancat cilat dënë me kry, dënë me kry, me kom pjesë saj. Dhe unë besoj se është e pa mundshme me në që në këtë shëshni që të shkohet në procese tjera për pa i adresu si duhet këto tri qashtje. Qeveria me asë një moment nuk i ka adresu këto dy qashtje së pari, edhe treta doli, pastaj si rezultat e shkeljes kushtetuse me nënshkrimin e kryeministrit Kosovës. Nënshkrimi ka ndodhë, ajë nënshkrim paraqet nuk është në frymën e parimeve të kushtetutës Republikës Kosovës, që është ata gjykata kushtetuse. Dhe në këtë rast, kush shkelja ne konsiderojmë si shkelje të kushtetutës, qytetari i Kosovës e ka po, kushtetuta nuk shkeljet. Ne duhet me shku në zgjedhje. Le të zgjedhet president. Sa i përket asaj, sa i po thotë se do të zgjedhet president, është e natyrshme, për shembull, ne kemi një subjekt politik që ka qenë i tërë koncepti i organizimit saj, sidomos pas vdekjes president Rugova, ka qenë kundër zotit Thaçi. Tash me pak përjashtime 4-5 deputet, është shëndru tërsisht, besoj se pa me gjithë konsideratën që kam, sot mënyra e funksionimit të LDK-s është një nëndegje për LDK-s. Në atë mënyrë është të funksionu, bile ato një nëndegje pa kërkesat noja, sepse për duke ja ka shumë dhejk që kanë probleme. Për aleonë të spekulohet këtë në raport në vetë vendosin, po ne bisedum që parë që aleonëca në kuadër të motjeve që keni bë brenda ka shënu një rritje për shtetës në lekarë. Po shop, neve na ju kemi dhimë të shumë njerëzve në për duke në lëduke që po bashkëpunojme e vetë vendosje, nuk hezitejshme në thonë në keni gabim, por e kam një lejmë për ta. Aleonëca është shumë a mirë se sa një vetë ma parë. Unë jam që 12 vjetë në aleonëca. Veç kur ma shumë frym energji pozitive dhe angazhim se sa që ka në aleancë këto mujtë e fundë dhe posa që rështë javë të fundë nuk kam pa. Më dhe thonë të në për gjitha strukturat aleancës është një punë sistematike
dhe s'ke nevoj me udhim të atyre që janë përde kjo shumë mirë po funksionon, alianca ka rritje, nuk ka sondazh që është alianca në 12%. Alianca është në trend rritjes, që faktikisht është një sukses shumë i madhë, sepse në politikë, kur ta ketë trendin e ramis, është problem menal. Ne kemi pas një trend ramis pas humbjes në komunat e Duga Gjinjit, kemi pas pas taj ajo reflektu edhe në zgjedhje, patëm një ramje të lehtë në krasim me zgjedhje të 2010-ës, dhe ajë trend është nalë, dhe alianca sot ka ngritje. Kemi pasurim strukturës, në për gjitha strukturat lokale të aliancës, gjithë do ditë njërës të ri, unë në Prishtinë kam aderime të reja, edhe kemi një pjesë, edhe këshiltarë komunalë, për shemull, kemi Ibrahim Rahimetaj me një strukturë shumë të mirë që janë bashku aliancës për Prishtinë, pra mu i me thonë se nuk po e egzageroj, por lirisht mund të themë, se atë shumë ka energji në mujt dhe njaftë e kaluara në aliancë që nuk e kam pa në 12 vitet e fundit. Tash se, si do të përkthehet kjo në rezultate zgjedhore, është diçka tjetër. Gjithsesi, do ta shohim këtë gjë në zgjedhje, zotë Njarifi. Faleminderit. Faleminderit që ishit sonte në politik. Faleminderit për ftesën. Ju uroj punë të marrë dhe ju uroj vetë mbarës, ndoshta kam drejt them ende se sa po ka ndodhë dërrimi më të më të ve. Faleminderit shumë. Të ndëruar shikues, kaq që kishim për sonte, sigurisht tema e bllokadës politike dhe kërkesave të opozitës dhe insistimit qeverisë në anën tjetër do të jetë temë e diskutimit edhe për një kohë. Me të njëjtën temë do të merrem edhe të ajtën kur ju lë takim. Faleminderit shumë që qëndruat me ne. Mirëmbëjtje.